Zefi, urdoni. Po falim dhe i zoti kërëtar, zoni zotëri zotë rejtë nuk do flasas për ligja, se për, për projekt ligje, por kam 2 minuta, këto 2 minuta do të vazhdoj fjalën në të kërë lash, për të këthuj për gjithje disa personave që më kanë shkru se qëfar me ndoj për teatrin e prishur. E thashtë dhe parë, po ju themë si deputet dhe si i kërëtari partisurat Shqipërisë, duke mos jenë demokrat paradite dhe socialist mazdite, Por duke qenë i vendosën binjet e mija demokratike, dekleroj se 25 e kusur vite kjo teatr ka përlosur figurat më të shiurat kombi ton, duke talur e duke përqmuar në monologje dhe drama si mretin zog, prefekt një tiranës të sajkoj ka përlosur klerin katolik dhe bile kanë kontribuar për të pushkatuar duke interpretuar role nga më monstruozet, kanë përlosur korifejt sonë komtare, kanë përlosur balistë të zogistë, e qëfar nuk kanë bërë në teater desa dhe gjyqe politike, prandaj politika 30 vjeqare e ka bërë Shqiprin të ndartë sopa copa për interesat tyre. Duke qenë se kjo teater më bartë më shumë të kësia se satë mira, i drejtojmë kryetarit bashkis Tiran të, të japin qytetarve Tiranës dhe gjithë Shqipris një teater modern, bashkohor dhe europian, me qëllim që të ndajmë nga historia e erët e kombitonë. Opozitat do të mendojnë për zjedhe që vinë dhe jo të merin me teatr pasin të 30 vite politika shqiptare ka qeni teatr në vete, duku pasurun koris shqiptarve. Bilin të 30 vite e kanë quar disa erë dhe vazhdojnë të aqonë Shqipërin konflikte civile për interesat e tyre. Opozitat të merin me nërshim në rotacionit politik në Shqipëri, të bashkojnë opozitën dhe të fitojnë zjedhjet. Kjo është dhe tyra opozitave të ti vendi. Fjallët e tjera janë kotë. Vota nuk tjep teatrit, zero votot japin shqiptaret, punkt komunale leti bëj bashkia as qeveria dhe as partia ju faleminderit